edhe për kundër vështirësive, të cilat sonte s'duam të kujtojmë. Mjaft që këngë të kënduam, o me tonë si se ndalje. U gjendëm Maja dhe të Asbergut, hapruam për te Rubikonit. Jehuam këngë tonë në ditët e festave ndër këto vite, i kënduam ditës së flamurit të vlorës heroike, kohë që sa becesë për çdo 7 mars. Migjeni u bëhe mle me strugës pitoreske, edhe me kultivimin e fjallës së bukur artistike, u bë shpirti një jetet të gvendu në kamë. Interpretimit e saj i dhanë këngës së bilbinit, i dhanë shie edhe mbrëmjën të rinjëtërin e ekranën televizime. Migjeni u bë frimëzim performimin e shumë shoqërive tjera si motra në barën e në banime të strugës për atim. Prunë tonë, ai vrut bien edhe sot nga detyrimet që dalin nga jush. Të mirat dhe përfitimet materiale kurrës qenë qëllimi i Migjenit. Ne kurrës kënduam për para. E mira jonë materiale prore qeni ju me dorë tërkitje të rendike që na i duruat. Qenë lodët që pamusin tuaj me cilën gjamë dhe qeshëm edhe ne bashkë me ju. Ne i latuam ndër vite këngët e lakotarit, serenatën rinore, i kënduam e kësë lehtë që përgëdhele velat e lundërtarit në liqen të qekë. I kënduam detit të pafund që gjithmonë gjendet plot. U kënduam hijeve dhe mrizit të zanave, krojeve që shuajnë etjen e bareshës dhe grigjes që ajo leshon dëndinave me syçkat e saj të bukur. U kënduam luleve që qelin për të bashkuar zemra një të rinjve. I kënduam edhe rinjës shkollare, e dalë nga nëzizat e strallit të lavërtarit dhe nënëve shqiptare që me mundimi rritë më shumë pa bukseve të bit e kërës e këtrinë. I kënduam edhe mi pritës shqiptare. Këngët e Migjenit u bënë kushtrimi i zërit të ndërgjegjes që vëngonte nga lumi i nolit revolucionar, i cili na e la amanet duke na zgjuar nga gjumi për ta lënë syrin bish e për të mos rënë kurrë në letargji. Dhe për një moment të nderuar spektator dhe ju antar të Migjenit, më lejoni që nga kjo foltore ju lexoj një telegram rrimi që posa na arriti. Këto ditë ne kemi qenë të vërshuar nga këto duar trokiti dhe këto, nga këto urime, dhe ne këto nuk deshim që t'i lezojmë në sonë të para jush, me gjithë dhe kjo është një telegram pak sa i veçantë. Më lejoni që t'u lezojmë. Ansambli i këngëve dhe vallëve popullore Pesa Gostivare. Deri te Shkaja Migjeni Strug. Telegram urimi. Ansambli i këngëve dhe vallëve popullore Pesa Gostivare, në rastin e krendimit të 20 vjetorit të themelimit të Shoqërisë Kulturalistike Migjeni Strug. I ndëruar e kryetar dhe i ndëruar e kryesi e SHK-s Migjeni nga Struga. Në emër të kryesisë dhe antarëve të ansamblit të këngëve dhe vallëve Pesa nga Gostivari, u urojmë 20 vjetorin e themelimit të shoqërisë tuaj, duke ju dëshiruar suksese në punët e më të djeshme në lëmin kulturo-artistike. Urime, urime, suksese. Merës. Me respekt nga kryesia e ansamblit të këngëve dhe vallëve Pesa Gostivar, kryetar Pastri Rustevi, Gostivar, 6 qershor 2008.